Do të flasim tani për zgjedhjet e cilat do të mbahen sipas ligjit të ri për zgjedhjet e përgjithshme të miratuara pas reformës zgjedhore në vitin 2023. Të ftuar kemi zëdhënësin e KQZ-s Valmir Elezi. Zoti Elezi, mirë se erdhët. Do doja ta nisim këtë bisedë pikrisht me fushatën të cilën keni filluar për ndryshimet të cilat janë bërë me në ligjin që thash edhe me reformën që është miratuar në vitin 2023. Keni filluar një fushatë informuese saj përket këtij ligji. Presidenti në fakt ka zhvilluar një takim konsultativ me partitë politike, por ende nuk kemi një datë për zgjedhje. Po, prej muajit të kaluar, të korrik, Komisioni Shëndërori i Zgjedhjeve ka realizuar disa video spotë për mes të cilave përçoj mesazhe të disa aspekteve më të rëndësishme, ndoshta të ndryshimeve që janë bërë në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, dhe këto video spotë të përgatitura me unë janë duke u transmetuar në rrjetet sociale të Komisionit Shëndërori të Zgjedhjeve dhe sigurisht edhe në televizionin publik. Valmir, më duhet të ndërprej, sepse kemi një problem me mikrofonin dhe deri sa të regulojmë mikrofonin, sepse nuk po dëgjohesh në transmetim. Unë e thash edhe në hyrje të kësaj bisede që do të flasim për ligjin për zgjedhjet me Valmir Elezin nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ku në fakt ka filluar edhe një fushatë informuese saj përket ligjit për zgjedhjet dhe ndryshimet të cilat janë bërë në këtë ligj, po ashtu potencova se është mbajtur edhe një takim me përfaqësuesit e partive politike që kanë mbajtur presidentja, mirë po ende nuk kemi një datë për zgjedhjet dhe sigurisht që të gjitha këto do t'i diskutojmë me zëdhënësin e KQZ-s saj përket ndryshimeve të cilat janë bërë dhe se si do të shkojnë procedurat tutje. Si që duke tani jemi në regull me mikrofonin, Valmir kërkoj falje, do të vazhdojmë me biseden tutje. Jemi në transmitimet drejt për drejta dhe gjërat e tila ndodhin do njëherë edhe pa dashjen tonë. Unë jam mësuar, sepse vetë kam qenë gazetar, kështu që është diçka e zakonshme, po besoj që nuk është ndonjë gjë, po flisja për fushatin informuese të cilën ka filluar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kemi realizuar disa videospote për mes të cilave përçojmë mesazhin tek publiku për disa ndryshime të cilat lidhen drejt për drejt me qytetarët, me votuesit në këto ndryshime, pra të cilat janë të përfshira në ligjin e ri për zgjedhjet e përgjithshme. Kjo fushatë po transmetohet në rrjetet sociale të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe gjithashtu edhe televizioni publik, do thotë RTK, është duke i transmetuar këto videospotet të KQZ-s dhe natyrisht se për këtë meriton falënderim nga ana e jonë, sepse konsiderojmë që janë informacione shumë të nevojshme për qytetarët, për votuesit, në mënyrë që të marrin këto informacione në këtë kohë kur presim që së shpeti të hymë në proces zgjedhor. Fushata informuese ka të bëj kryesisht me ndryshimet ligjore të azëm me ndryshimin se në procesin në radhës për kuvendin Kosovës, qytetarët një votues pra do të mund të zgjedhë deri në 10 kandidat për deputet të një subjekti politik. Ky është një ndryshim i ri. Ta potencojmë që në të kaluarën kanë qenë 5 kandidat. Vetëm 5 kandidat, pra në zgjedhjet e kaluara, qytetarët në të drejtë vote, pra një votues ka mundur të zgjedhë sigurisht në anën e majtë të fletëdotimit një subjekt politik, ndërkash në anën e djathtë të fletëdotimit deri në 5 kandidat për deputet e ati subjekti politik. Kjo ka ndryshuar, do thot, në ligjin e ri për zgjedhjet të përgjithshme dhe qytetari, do thot, votuesi ka të drejtë të zgjedhë deri në 10 kandidat për deputet. Tashtë e puna e kandidateve, janë 10 kandidat që kanë të drejtë të votojnë qytetarët. Tashtë nëse marim kështu, ju epet ma për mundësia që të kemi numër më të madhë të kandidatëve, apo si të spjegohet? Tazëm, mënyra e plëcimit të fletëvotimit nuk është se ka ndryshuar, do të thotë ka ndryshuar vetëm numëri kandidatëve që qytetari ka të drejtë të përzgjedhë për deputet të kuvendit të Kosovës. Mënyra e plëcimit të fletëvotimit është kjo, në anën e majtë të fletëvotimit, votuesi duhet të zgjedhë vetëm një subjekt politikë, dhe në anën e djathtë të tij, pra deri në 10 kandidat për deputet. Janë më shumë mundësi të cilat janë krijuar me ndryshimin e ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, sepse do të thotë më herët ka qenë ky numër më së shumti deri në 5 kandidat, ndërkësh tani mundësit janë që
të shënjoj preferenca deri në 10 kandidat për deputet, pra gjithmonë po flasim të një subjekti politik. Ky është njëri nga ndryshimet të cilin ne po e transmetojmë në këto video mesazhe si Komision Qendror të Zgjedhjeve. Aspekt tjetër të cilin po e prezantojmë në këtë fushatë informuese ka të bëjë edhe me themelimin e qendrave komunale të numërimit, sepse me themelimin e qendrave komunale të numërimit ka ndryshuar vendi se ku do të bëhet numërimi i fletëvotimeve të zgjedhjeve për kuvendin e Kosovës. Në ditën e zgjedhjeve pas përfundimit të procesit të votimit. Ku do të bëhet, që ta sharojmë për opinionin? Pas mbylljes së vendvotimeve, në vendvotime do të numërohet vetëm njëra pjesë e fletëvotimit, pra kushtetarët kanë përzgjedhur subjektin politik. Kjo ja bën të mundur KQZ-s që të njëjtën ditë do të dielën, si që bëjmë zakonisht do të mbrëmje, të prezantojmë rezultatet jo përfundimtare. Po besoj që do të jetë pak a shumë. Po besoj që do të jetë pak a shumë sikurse në proceset e kaluara zgjedhore që brenda të njëjtës ditë, do të dielën në mbrëmje, të kemi rezultatet preliminare, do të thotë jo përfundimtare për subjektet politike. Ndërkaq një ditë më vonë, duke filluar nga dita. Do të bëhen në mënyrën online siç kanë shkuar deri më parë. Po do të jetë përmes webfaqes së KQZ-s. Në të gjitha qendrat e votimit, KQZ do të ketë ekipe të caktuara, të cilat do të marrin të dhënat pas përfundimit të numërimit në një vendvotim dhe ato do t'i ngarkojnë në aplikacionin e KQZ-s dhe pastaj do të shfaqen në webfaqe për publikun e gjerë. Një ditë më pas, do të thotë pas ditës së zgjedhjeve të hënën, në qendra komunale të numërimit do të fillojë procesi numërimit të pjesës tjetër të fletëvotimit, pra votat e kandidatëve për deputet. Zakonisht qendrat komunale të numërimit do të caktohen në çdo komunë nga një, në palestra sportive të cilat do të përshtaten për këtë proces nga ana e KQZ-s. Ideja që do të bëhen për qendrat komunale. Po, do të qendrat komunale të numërimit, për dallim nga proceset e kaluara zgjedhore, të cilat nuk kanë ekzistuar, do thotë, me ligjin e ri për zgjedhjet e përgjithshme, parashihet që KQZ të caktojë qendra komunale të numërimit me qëllimin e vetëm që të bëjë numërimin e pjesës së fletëvotimit ku votuesi ka shënuar preferencë e tij, do thotë, ka votuar për kandidatet për deputat. Kjo do të bëhet në mënyrë transparente, sepse do të bëhet në përcjellje medjave, sigurisht do të ketë edhe vëzhgues të tjerë të cilët mund të jenë prezant në procesin e numërimit të këtyre fletëvotimeve. Në zgjedhjet e fundit, të cilat u mbajtën në 4 komunat në veri, u vendosën kamera në vendvotime. Vendosja e kamerave u diskutua pa debat për atë çështje, për shkak se u tha që u shkelet privatësia e votuesve dhe pa reagime të shumta në fakt. A do të veprohet të njëjtë edhe në zgjedhjet e përgjithshme? Po, do të thotë edhe në procesin. A do të mbetet praktik kjo? Po sigurisht edhe në procesin e radhës, pra të zgjedhjeve për kuvendin e Kosovës, dhe natyrisht edhe në procese tjera. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të vendosë kamera në çdo vendvotim të Republikës së Kosovës. Ta zëmë në zgjedhjet e fundit kishim më shumë se 2500 vendvotime. Nëse do të jem po aq, do të ketë do të thotë kamera në çdo vendvotim ku zhvillohet procesi i votimit. Ka pasur shumë çështjet e cilat janë ngritur gjatë kësaj kohe, sidomos gjatë procesit të votimit me 21 prill, sepse për herë të parë filluam të zbatojmë të vendosim kamera në vendvotime dhe natyrisht se edhe shpjegimet të cilat ne i kishim në atë kohë treganin që ky nuk është një vendim i KQZ-s që parashes që kamera të vendosim vetëm për këtë proces, por ato mendohet dhe planifikohet që të vendosen në proceset e ardhshme zgjedhore. Arsyeja pse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shkuar drejt këtij hapi është sepse konsiderojmë që vendosja e kamerave në vendvotime do të bëhet me qëllim për të garantuar sigurinë e materialeve zgjedhore dhe rrjedhimisht edhe të integritetit të procesit zgjedhor dhe sa i përket shqetësimeve që janë ngritur lidhur me fshehtësinë e votës, vendosja këtyre kamerave në vendvotime do të bëhet
në hapsirë të caktuar e cila në asnjë rrethon nuk do të mundet që të filmoj momentin kur shtetari shënjon preferencën e tij, pra kur bën prezidentin e tij, kur plotson flet votimin. Edhe ajo çka është ndoshta edhe e rëndësishme ta theksojmë kur jemi tek kjo temë është që materialet apo regjistrimi nga këto kamera do të jetë i përkohshëm dhe do të ruhet vetëm nëse kërkohet nga ana e institucioneve ligjzbatuese, ta zëm në rast se ka dyshime për këtë shpërdorim në ndonjë vendvotim të caktuar, materiali zgjedhor i atij vendvotimi nuk do të shkatërrohet, dhe gjithashtu as këto filmime, derisa këto çështje të trajtohen në institucione përkatëse dhe ligjzbatuese. Dhe e fundit, nëse nuk po zgjatem shumë, çka është e rëndësishme se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do t'i monitoroj këto kamera, do të thotë pamjet të cilat merren nga këto kamera, nuk do të monitorohen. Do thotë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka një dhomë operative, një regji të azam, ashtu siç kanë televizionet, ku mund të shohin pamjet, ku mund të shohin pamjet që regjistrojnë këto kamerat, sepse ideja nuk është që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të monitoroj procesin e qytetarëve të cilë shkojnë për të votuar. Ideja është që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të rris integritetin dhe sigurinë e materialeve zgjedhore dhe në rast se ka dyshime për keqpërdorime në vendvotime të caktuara, ato filmime që regjistrohen nga këto kamera mund të përdoren nga organet ligjzbatuese për të shikuar dhe për të parë përgjegjësi. Kush është përgjegjës për ato pamje? Nëse jo KQZ-ja, është policia, prokuroria, kush mban përgjegjësi për to? Jo, kamerat janë objekte, janë materiale të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Do të thotë që ju filmoni vetëm nëse filmimi regjistrimi në këto kamera, pra do të jetë në mënyrë pasive, sepse nuk do të monitorohen nga ana e KQZ-s, sepse nuk është qëllimi i KQZ-s që të monitoroj të azëm hyrë e daljet në vendotime, por ato do të shikohen vetëm nëse, do të ketë qasin e to vetëm nëse kërkohet nga organet ligjzbatuese, si që është prokuroria, pastaj paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, dhe çështjet nëse shkojnë në gjykatë. Ka qenë praktikë edhe në të kaluarën që kanë pasur vërejtje, kanë paraqitur ankesa dhe në rast se kërkojnë prapë që të kenë qasje në pamje, a do t'ju lejohet apo duhet sigurisht, bërë vetëm me vendim të prokurorisë? Po sepse ta zëm, nëse një subjekt politik apo kandidat paraqet ankesa të caktuara, të bazuara, lidhur me zhvillimet në ndonjë vendvotim të caktuar, natyrisht se nëse paneli zgjedhor për ankesat dhe parashtresa e shetë nevojshme që të shikoj filmimet të cilat janë bërë nga këto kamera, sigurisht që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të mundësoj qasjen dhe pastaj ato do t'ju shërbejnë për të argumentuar çështjet e tyre që kanë. Çështje tjetër e rëndësishme është po ashtu edhe votimi nga jashtë. A do të ketë ndryshim në këtë proces? Do të bëhet votimi në për ambasada, konsulata, apo në përfaqësi? Si do të shkojë me vizitën e ri? Para se përgjigjem të kjo temë, nëse mundem me ne të lidhur me çështjen e transparencës në vendvotime, përveç do të thotë që KQZ-ja do të vendosë kamera në statike në çdo vendvotim, të cilat do të regjistrojnë do të thotë zhvillimet në vendvotim në mënyrë pasive. Është edhe një lajm, nëse mund të themi kështu, i mirë për media, sepse për dallim nga proceset e kaluara zgjedhore, duke filluar nga zgjedhjet e radhës për kuvendin e Kosovës, të gjitha mediat mund të përcjellin procesin e numërimit të fletvotimeve në vendvotim, pra i cili zhvillohet, pra do të kenë çështje pas përfundimit do të thotë të procesit të votimit, dihet që në vendvotim do të kemi numërimin e fletvotimit për subjekte politike dhe media do të ju lejohet të kenë çështje për të përcjellur këtë proces, pra do të mund të filmojnë dhe fotografojnë. Teorikisht çdo vendvotim në Republikën e Kosovës mund të jetë një hapësirë, një ku mediat do të kenë çështjen e tyre për të përcjellur numërimin e fletvotimeve. Për gazetarët, për gjitha mediat në fakt. Konsiderojmë që përveç aspektit do të thotë rritjes së transparencës, kjo besoj që do të ndikojë edhe në besueshmërinë e aktorëve të tjerë në procesin zgjedhor dhe sidomos edhe të kandidatëve për deputat.
do të jatë flasim tani për çështjen e votimit jashtë vendit, që të mos bëhet vendit, po. Procesi i votimit jashtë Kosovës gjithashtu ka pasur disa ndryshime të mëdha në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme për dallim nga ligji i kaluar, të cilin i cili ka qenë në fuqi që nga viti 2008. Procesi, përgjithsisht ky proces i votimit do të thotë jashtë vendit ka dy faza kryesore. E para është periudha e aplikimit për të regjistruar si votues jashtë Kosovës dhe faza tjetër është votimi i të gjithë atyre që arrin të regjistrohen suksesshëm si votues jashtë Kosovës. E para se për këtë çështjes së aplikimit do të janë dy mënyra për të regjistruar, por njëra do të jetë aktive përmes platformës elektronike, e cila është vetëm në përfundim nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dhe përmes postës në një nga kutit postare të KSZ-s. Kjo do të aktivizohet vetëm në rrethanat e jashtëzakonshme kur KSZ nuk mund të bëjë regjistrimin e aplikimeve e aplikuesve përmes platformës elektronike. Ajo që ka është rëndësishme për këtë fazë, sipas ligjit, do të thotë gjithmonë po i referohem ligjit të ri, në momentin e regjistrimit votuesit do të përcaktohen individualisht për mënyrën e votimit, fizikisht në përfaqësi diplomatike apo në hapësirat e tyre të cilat qëndrojnë në qendra të votimit sipas kritereve të KSZ-s, duke dërguar fletëvotimet përmes kutisë postare të KSZ-s në postën e Kosovës dhe duke dërguar fletëvotimet përmes postës në një nga kutitë postare të hapura nga KSZ-ja dhe me lehtësimin e përfaqësive diplomatike jashtë Kosovës. Siç ka qenë deri më tani kjo e dyta. Kjo sa i përket deri më tani do të thotë në proceset e kaluara zgjedhore, të gjitha ata që kanë votuar të paktën një herë në procesin zgjedhor në Kosovë dinë që votimi është kryer përmes postës duke dërguar fletëvotimet në faun postar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe gjatë fazës së dytë, pra sa i përket votimit, do të vlejë vetëm për ata shtetas të cilët arrin të regjistrohen suksesshëm si votues jashtë Kosovës dhe varësisht për se cilën nga mënyrat është përcaktuar votuesi që të votojë gjatë periudhës kur ka aplikuar për të regjistruar si votues, do të ketë orare të ndryshme sa i përket votimit, a zënë votimin në përfaqësi diplomatike kryesisht bëhet një ditë para ditës së zgjedhjeve në Kosovë sipas kohës lokale në shtetet përkatëse ku do që organizohet ky proces dhe pastaj është edhe mënyra të cilat i përmenda më herët, qoftë duke dërguar fletëvotimet përmes postës në qoftë në faun postar të KSZ-s në Kosovë apo në faun postar të KSZ-s të hapur në vendet të ndryshme me ndihmën e përfaqësive diplomatike. Informacionet më të detajuara sigurisht ne do t'i kemi dhe udhëzimet të cilat do t'i ndjekim, do t'i kemi gjatë procesit të zgjedhor, po besoj që kjo është si informacioni parë për të ditur pak a shumë se procesi votimit jashtë vendit ka disa ndryshime dhe natyrisht se udhëzimet e detajuara do t'i kemi me kohë si Komision Qendror i Zgjedhjeve. Pyetja parë që ju bëjmë zakonisht është kur publikohet data e mbajtjes së zgjedhjeve, sa është KSZ gati për organizimin e tyre. Mirë, po tani kanë filluar takimet, e thashë edhe më herët, presidenti ka pas takime me përfaqësuesit e subjekteve politike, sa i përket diskutimit për datën e zgjedhjeve. A është KSZ gati për zgjedhjet e ardhshme? Zakonisht unë preferoj që KSZ të thotë se është gati për zgjedhje, a një ditë para ditës së zgjedhjeve, sepse vetëm atëherë ne kemi kryer qindra aktivitete të cilat parashihen me planin e aktiviteteve dhe të cilat janë njëkohësisht detyrime ligjore për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ajo çfarë më themi tani është se KSZ shpreh gatishmërinë për të përmbushur si çdo herë të gjitha detyrat kushtetuese dhe ligjore për të organizuar procesin zgjedhor. Natyrisht se mund të ketë sfida sepse do të zbatojmë për herë të parë një ligj të ri i cili ka pasur shumë ndryshime si sa i përket votimit brenda vendit, por edhe jashtë vendit. Zakonisht, kur shpallet data nga ana e presidentes së Republikës së Kosovës, lidhur me mbajtjen e një procesi të votimit, një nga detyrat e para që bën KSZ-ja është miratimi i planit të aktiviteteve për organizimin e zgjedhjeve. Në këtë plan të aktiviteteve janë të detajuara qindra detyra të cilat i kryen KSZ-ja gjatë një periudhe të zëm. Nëse janë zgjedhje të rregullta brenda 4 apo 6 muajve, të cilat do të thotë i kryen gjatë kësaj periudhe në mënyrë që të jetë gatshme për ditën e zgjedhjeve, që pastaj qytetarët ku shkojnë në vendvotime të mund të realizojnë vullnetin e tyre.
Almir, faleminderit shumë për kohën dhe informacionet sa i përket ligjit të ri për zgjedhjet. Faleminderit juve për mundësinë.